Uj në hën krijohet nga një forcë misterioze që vjen nga toka. Tashmë e kemi ditur se ka akull në hën, por ende nuk e kemi plotësisht të qartë se nga ka ardhur. Një studim i ri tregon se valët elektronike që vijnë në mënyrë indirekte nga toka dhe dielli kontribuojnë në formimin e ujit të ngrirë në sipërfaqen e hënës. Elektronet godasin hënën ndërsa ato lëvizin brenda dhe jashtë bishtit magnetik të tokës, të cilat planeti ynë e lë pak ndërsa lëviz në përhapësirë. Brenda bishtit magnetik është një shtresë plazme përbërë nga elektrone dhe jone, shumë të ngarkuar nga atmosfera e tokës dhe rrezatimi i erës diellore. Shkencëtarët kanë studiuar më parë rolin e bishtit magnetik dhe magnetosferës në formimin e ujit në hënë. Magnetosfera është zonë rreth planetëve dhe satelitëve të tyre natyror, në të cilin fusha magnetike është në formë gishti dhe nga ndërveprimi me erën e diellit. Ndërkohë kur fusha magnetike mbrojtëse e tokës largon erën diellore, është një lloj laboratori natyror për studimin e procesit formimit të ujit në sipërfaqen e hënës. Kur hëna është jashtë bishtit magnetik, sipërfaqja e saj bombardohet nga era diellore. Brenda bishtit magnetik pothuajse nuk ka protonë të erës diellore dhe mendohej se formimi i ujit do të binte thuajse në zero, ka thënë shkencëtari planetar Shuai Lin i Universitetit Hawaii në Manoa. Megjithatë, analiza tregoi se nuk ishte kështu. Studimet e mëparshme kanë në dukje krijimin e ujit në hënë nga jonet e hidrogjenit nga era diellore, por duket se uji ende formohet kur sipërfaqja e hënës është e mbrojtur nga era e diellit, domethënë kur ajo është brenda magnetobishtit. Forca të tjera janë gjithashtu në lojë, besojnë shkencëtarët, veçanërisht elektronet.